Të ndëruar mish, besoj se tash mund të zhvilloj një bisedë me ata me cilin unë burrëm ka të shumë, se cili prej nesh për ushtarakët tanë, të cilët dolën me rezultatet mrekullueshme në Britaninë e Madhe dhe besoj se na bën krenar, këtë krenari e paraqitëm në forma të ndryshme, se cili prej nesh. E kam fjalën për nën togerin Ilirian Bunjaku dhe nën togerin Ardit Deliu, që fotografitë e tyre i shpërndam për ditë të tëra në rrjetet sociale. Ata janë këtu dhe unë i kam ftuar në studio. Mirë se erdhët. Është naci, faleminderit Ardit që erdhët. Atëherë jo, nuk do të drejtohem në emra, do t'ju drejtohem në formën zyrtare. Duhet nën toger. Apo, kjo është forma e drejtë. Okay. Kështu duhet të drejtohen secili edhe kur një qytetar takon ushtarakun? Është në rregull. Okay. Po filloj me ju në radhë parë sepse çmimi i shpata ndërkombëtare, si kadetja më e mirë ndërkombëtare në Sandhurst, besoj se është një nder vërtet shumë i madhe që do të ketë rëndësi edhe për karrierën tuaj, po ishte një moment krenarie për jo vetëm gjithë njerëzit e Kosovës, por gjithë shqiptarët unë e kam përshtypjen. Si ishte për ty? Kjo është ndonjë të fatit në më ndëtalun gjatë ati viti dhe ka qenë përbërja e gjitha aktive që ne kemi marrë në nivellin taktik, atë të të shqipit dhe atë akademikesh. Gjitha këto e kanë bërë që të jenë në dhe të parë dhe të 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 qmim. Është një ndinje papërshkushme, ka qenë një ndinje papërshkushme për mu, pasi që nuk ishte një arritje individuale, për ishte që të qka më shumë. Reprezentoj shtetin tim dhe jemi duke shikuar edhe pamje nga ajo ngjarja për cilën po na shpjegon nën togere Ilirjana për vetë ndjenjen e saj. Dhe nga përvojën e saj në Mbretërinë e Bashkuar dhe sigur se shpjegon është duhet këtë qenë një emocion shumë i madh, unë s'di ato të isha përmbajtur. Mësoni ushtarakët edhe këto të përmbaheni nga emocionet? Patjetër, urdhrat të mund të jenë të prera dhe aty të qenë emocionet të asë në në vetë të jua që të kalojnë atë lajgjëtare, gjithë mund të t'jemi korrekt të përkejt në gjitha të përkejt. Në Ntoger, Ardit, edhe ju dolet me sukses në diplomimin në Mbretërinë e Bashkuar, besoj se edhe kjo është një moment krenarie në paktin se diplomoni në një shtet mik, të rëndësishëm për Kosovën, që kam ndihmuar për ne, dhe të filloni karrierë ushtarake me një diplom nga Mbretërinë e Madhe. Kjo për mu është me të vërtet një privilegj i madh edhe u ka një ndjenjë e papërshkrueshme për faktin që jena kon dy pjestarë të forcës e sigurisë Kosovës edhe dytë kena kallëzu një rezultat të mirë atje që edhe me kolegen që e ka fitu shpatën kjo nuk është qyshe tha dhe kjo një arritje individuale shumë e madhe po ma shumë ka të bëj dhe me thonë është krenari me madhe për Kosovën, që gjdo herë, soher, ka pas oficera që e kam përfatësu në Akademi në Shtarake, në Bretërore, apo ku dhe tjetër, ka ndalë gjithmonë me një rezultat të mirë. Po, kemi 23 në Mosgabofsha. Janë pjestarë të FSK, cilët janë trajnuar në Akademi në Bretërore, Shtarake, Sandhurst, edhe shumicën e herave kemi pasur rëfime, po kështu si kurse flasim me ju, për arritje vërtet shumë të mëdha. Si shini ju vete në të ardhmen që se do të keni një karrierë ushtarake? Po... A ka pesha, ka barra, po është më te për privilegji që i shërben vendit? Dyat, besoj, edhe ka pesh. Pa të të më besoj që është një përgjithsi e madhe që po bërë të ndisit për pasi që shkojmë në dëndën e dy dhe kemi gjuhën,
edhe mund më qenë edhe tekstit problem gjithë ne. Dhe pa tjetë që gjithmoni kemi në mendit që qyshme e prezentu shtetin të mënyrë më përshqëm, edhe është një barë që e mbarë të njështu të gjithë ditë, dhe këtë veshim uniforme, dhe të që vjenë krenari për dhe privilegj të po ashtu që të prezentojnë shtetin në mënyrë më përshqëm. Besoj kjo është e jashtëzakonshme, kur e di se po prezanton vetë vetën, vendin tonë për nga rjedhë, ku shkon dhe si zhvillohet gjithçka naturisht, edhe të dish se në këtë formë bësh ambasadore e vendit tëndë, ne po vazhdojmë të shikojmë fotografi, video në fakt nga kjo ngjarje. Kjo është diçka e mirë, përderisa flasin mediat tuaja dhe rrëfejnë për përmendet Kosova, përmendet në Togeri, Ilirian Bunjaku nga Kosova, s'ka përfaqësim më të mirë në këtë rast? Pa tjetër, 25 pjesëtarë të tjerë nga vendet të ndryshme kanë qenë pjesëmarës në Akademinë Shtarake Mbretërore, dhe të dëgjohet emrim, po me rëndësishmja emri i shtetit tim, ka qenë, po besoj për të dy, ka qenë një ndjenjë pa përshkrueshme dhe cili do që ta fitoj këtë çmim nuk ka pas asnjëherë shumë rëndësi. Me rëndësi është që të dy prej nesh kemi të regu potencial shumë të lartë në atë trajnim dhe ja kemi hapë rrugën pjestarëve të tjerë të FSK-s të vazhdojnë me rrugëtimin në Sandhurst. Në 13 shtetet të ndryshme të botës kanë qenë pjesëmarës, të e përfshi edhe Pakistanin, Katarin, gjithashtu Kolumbin, Ukrajina në Hungarin, dhe shtetet tjera shumë të fëqishme, por që triumfoj shteti unë dhe besoj që është një ndjenjë dhe një krenari për gjithë, jo vetëm për mu si person. Edhe një rëfim se ardhmja do tjetë e mirë, ma më rëmendja. Pa tjetër, pa tjetër që po. Se kjo akademi një jetësi prej më të mirë avë në botë, pra. Ka rëndësi, ka peshen në këtë sens. Pa tjetër, pa tjetër, ashtë. Në të gjerë ardhit, u përmendëm paka shumë se cilat kanë qenë shtetet që kanë pasur kandidatët e vetë në këtë akademi. Si keni parë ju aftësi tuaja për balë atyre? Nëse dilim me rezultatet mira, si kanë qenë të tjerët? Po, vetë fakti që, dhe me thonë, shpota e arë që është, që e dalën, dhe me thonë që jepet ka ditit matë mirë ndërkëmtarë, ka lëzën që performonca e Kosovës në dalën me shtetet e tjera, u konë ma pozitive edhe u konë ma e mirë. Kjo, kisha thonë, është mirë për shumë arsye, po edhe për faktin që ka qenë rrugë për kadetat e tjerë të Kosovës, të pakten më po me një sy ma ndryshe, për arsye se gjithmonë kadetat para prak të Kosovës kanë kalzu sukses, kështë që kjo është nështë një opi për parsive ma të mdoja për kadetat që dhjë. Dhe ju, tash me rezultatet të uaj, hap një dyrë edhe më të mdha për të rinë që do të shkojnë nga Kosova. Po, pa tjetër, dhe gjitha një huri që i marim atje, do të të kemi i pru këtu në Kosovë, dhe sidomos të to gujon, ku si dëtë ne jemi u dhejtë së togjëve, dhe gjithë ekspertizën dhe një hurin e eksperiencën që e kemi fitu atje, do të i bimë dhe do të i shpërndojnë një hurit e pjestarët e tonë. Unë jam u dhejtë së togut dhe kam në hierarkin time 39 ofise dhe ushtarë, ku me të vërtet është një mburje e madhe të vi nga i shtetë të fitojnë gjithat eksperiencë dhe ekspertizë e të abartin të varësit tonë. Sa ko do të kalonin në ushtri? Për sa ko do t'ju shoqërojnë të uniforma? Unë për një kohë të pacaktuar, unë besoj për gjithë jetën. Jeni të përgatitur që ta kalonin jetën në uniformë? Për mu konë ndër pej fëminis, kështë që nuk është që këmë ndu najherë me desh këtë uniformë. Për tere sa t'jem shnësh edhe t'mujna me shërbi venit tonë, atëherë kjo uniformë ka me konë qëtë për mu. Mi interesot mendimi një ushtaraku, kur t'vesh uniformën në mëngjes, që më ndonë? Unë, në momentin që e vesh uniformën, e besoj që të gjithë të tjere të cilet po e shikojnë, është shikoj një ushtarak të formësuar, të cilën të disiplinuar, cilën se cili për neve do të me përshu të dhe e përqon të civilit. është një ndjenjë e pak rasushme, është një përgjithsi e madhe, pasi që të veshësh këtë uniform, do të punuar shumë, do
derdhësh të tjerë dhe mund të pakrahasueshëm që të jemi këtu ku jemi ne sot. Ne kemi përfunduar Akademinë Shtarake në Qendrën për Studime Universitare bashkarisht me Nën të Gerdeliun. Kemi pas fatin 4 vjetë të jemi pjesë e asoj akademie dhe me të vërtetë çdo ditë që ne kemi veshë uniformën ka qenë një privilegjë, mirë po një përgjithësi e madhe për ne. Duke pas parasysh edhe luftëtarët e UÇK-së dhe dëshmorët e kombit tonë, normal që pa dyshim që është një privilegjë mburje, po edhe gjithmonë në mendjen tonë kemi paraardhësit tonë, dhe mënyrën se si kemi arrit një këto dhe normal që kemi privilegje dhe të shërbejmë vendit tonë mënyrën ma duhur. Kjo është moment i mirë se s'kemi nevojë të organizojmë ushtri për të mbrojtur, për të larguar pushtuesin, po kemi një ushtri që do ta mbrojë vendin. Kjo vështirë është përparësia e jashtëzakonshme dhe unë jam i bindur se kur dilni prej më të mirëve nga akademitë njohura ushtarake, do të kemi njerëz ushtarak mrekullueshëm që do të bëjë punë të jashtëzakonshme për kultivimin e kështu forcave tona që të mbrohemi e të ruhemi. Në fundit kjo dëshmohet edhe përmes vet sukseseve edhe në ushtrime të ndryshme të FSK-s me shtete të mëdha. Cila do të jenë synimet tuaja profesionale? Synimet e mia profesionale është pikë sporti që është tha edhe në të gerë bunjoku ma herët, qatë sene qaj kena mësu në një prej ushtrive matë mira në botë në ushtrim britaneze, me mujtë me i transferu në forcën e sigurisë Kosovës. Për momentin nuk është që e komendu ashtu naj plan karrieres ashtu specifik, për pas që me mujtë me dhonë matë mirën prej vetit për me përparu ushtrinë e Kosovës. Ka prej të rinjve, ka interesim, ju shkruen, se pësoj, bëhen një emrat njohur dhe njerëzit në pas gjenë, qëfar të loj metode që ju vje më letë, që t'ju kontaktojnë e t'marrin vlerësime. Ka interesim të rinjtë e Kosovës që t'jenë ushtarak? Po, ka është shumë interesim i madhë, edhe ma herët, po edhe sidomos prej tash, prej faktit që kena diplomu edhe në ashta emri ju në bo pak ma i njohën, kena pas mesajët shumë ta të rinjtë, që jenë interesu se qysh mujnë me o inkuadru në forcën e sigurisë të Kosovës. Personalisht, ju propozon njerëzve që kur të jetë mundshme të aplikojnë për qenë pjesë e FSK-s, pjesë e ushtrisë tonë? Pa asë një dëshim. Êshtë e letë jetë a ushtarakut? Nuk është e letë, po gjithë sekund ja vlenë. Ka sfida, po jenë gjithë mund sfida cilat të pjekin edhe të bojnë matë mirë si njeri. Pa tjetë. Ashtë edhe unë mendoj edhe shumë korekte dhe drejtë. Edhe unë kam pas rastin, si do mos pas fitimit kësoj të këti qmimi, kam pas rastin me bisedu me shumë vajza, si do mos dhe me trinjtë e Kosovës për mes rrjeteve sociale. Ata më kanë kërku ma shumë informata se qysh me qenë pjesë e ushtrisë e kështu. Me dërtit, duhet me qenë fizikisht fort, mentalisht vigilant dhe akademikisht shumë të mirë. Mirë po me punë, ashtë që shkemi arritë edhe ne, me punë, zëllë dhe përkushtim, nuk ka asë një gjohë që nuk mëndët me kalu. Edhe gjithmonë, ajë mesajën që unë i kam dhonë të trinë, që edhe vetë jemi të ri, edhe që besoj që është shumë pozitive me tregute të tjertë, është që gjithmonë do të i vemi vetës një qëllim. Pasi që të i vemi vetës një qëllim, atëherë rruga është e hapur, gjdo rast që është një sfid për ty ose vështirësi, do të kalohet përderi sa e kej përkushtimin dhe punon fort për atë që do. S'kam dëshim për këtë. Personalisht besoj se vajzat shqiptare, vajzat e Kosovës, kanë ditur t'jenë edhe nanën e armëve kur ka pasur nevoj. Kemi dëshmi të shumëta nga lufta fundit për qëllim të vendit. Po prapë se prapë shembulli juaj, personalisht, është jashtëzakonshëm për të motivu vajzat e reja që të kenë karrierë ushtarake. Ashtu është. Unë jë motivu prej shumë luftetarëve, si që e përmendit edhe ju, luftetarët luftës fundit, po edhe më herët, veçënërisht prej Gjevë Ladrovësit, pasi që unë edhe kam prej ardhin prej ati fshatit,
Unë kur I shoh ato luftetare se çfarë punë çka kanë bërë gjatë kohës luftës është një motiv shtesë për mua dhe më kanë hapur dyert mua që me dhon të gjithë potencialin tim. Dhe pa dallim që për secilin pjesëtare tjetër ose për secilin femër tjetër do të ishte e njëjta vetëm nëse ato punojnë dhe e tregojnë gjithë potencialin e tyre. Urejt mos keni punë realisht. Ju t'jeni në kryet detyres, po t'mos kemi nevoj për shërbime t'ua. Mirë po ne jemi atë. Po pra, në kryet e detyres. Gjithmonë. Dhe në mbrojtjet e vendit. Gjithmonë. Unë ju falenderoj vërtet shumë që erdhët sot. Jam I bindur se shumë, qindra njerëz, mira, mos më shumë në Kosovë dhe për te janë inspiruar shumë nga rritjet t'uaja në Akademi në Ushtarakën në Mbretërinë e Bashkuar. Dhe se kjo do t'jetë pozitive në fund fundit për vetë ardhme në vendit tonë. Ju uroj shumë suksese. Ju falenderoj shumë, gjithashtu edhe juve suksese. Falenderit shumë, ishtë dashur vërtet knatësi. E madhët flasë me dy oficer të PSK-s, të cilët u diplomuan së fundmi në Mbretërinë e Bashkuar, vërtet me arritje shumë të larta, janë duar trokitur për punën e tyre, madje dhe në Togeria, Bunjaku mori edhe atë qmimin si kadetja më e mirë në ndërkombëtare në një akademi ushtarake shumë të njohur në të gjithë botën. Folëm këtu në studio me nëntogeren Bunjaku dhe nëntogerin Deliu për përvojat e tyre në Mbretërinë e Bashkuar në këtë arritje për vendin tonë, për fundit, se janë të janë ushtarak, për ne e kanë joves për vetën e tyre. Unë juftoj që të rinjë edhe më te, ka disa minuta që do t'i kalohem së bashku natyrisht, por para gjithë të tyre material që do t'i cilim, ju t'keni mundësi të ndiqni mesajin promocional të miqve të anafarist.